jo Amerikës? Unë nuk mendoj që Amerika më asnjë kush do të heqë dorë nga ne, edhe përkundër faktit që ne ndonjëherë mund të themi jo për interesa të sovranitetit të shtetit të Kosovës. Ka kaluar përdoret si argument për destabilizim të situatës. Ka kaluar koha që ku kemi qenë në pozicionin që gjithçka që ka është nëse çka na është servuar ne kemi pranuar. Ka kaluar koha. Ju po e shihni tash që në planin ndërkombëtar dhe vendor kemi një president e cila është duke luajtur rolin e saj jashtëzakonisht të sofistikuar, pa pas nevojë që të bëjë autobiografi përmes librave të cilat kanë kushtuar më herët me miliona euro, është duke u pranuar jashtëzakonisht mirë në të gjitha takimet, edhe në Evropë, edhe në Amerikë, dhe kemi një kryeministër i cili është jashtëzakonisht mirë duke u munduar të ruaj shtetësinë e Kosovës me të gjitha kapacitetet e saj. Dhe ne jemi tani në pozicionin në të cilën jemi në pozicionin solid. Natyrisht që duhet të kemi kujdes në raport me Amerikën, për shkak si mikun ton kryesor të cilën e kemi, gjithashtu edhe Gjermaninë, gjithashtu edhe shtetet e tjera të Kuintit, por vlerësoj që kjo duhet të jetë në dorën e politikbërësve tanë, konkretisht ekzekutivit dhe presidentit. A ka hapësirë këtë stoa geopolitike që pëndohet të kundërshtohet Amerika? Po pse, po thua duhet të kundështohet? Ne duhet të diskutojmë. Në rast të kërkesës për mbajtjen e zgjedhjes. Ne jemi të diskutuar edhe me Amerikën se cilën çështje. Dhe ja, mund të arrim në kompromisin që Amerika mund të thëtë që okej, në regullë është duhet të zgjedhjes. Pashim i rëzik mandet përdoret se kemi pasë ndrime të fari ka. Nuk shua. Është një mitësi e cila... Rëzik nga Serbia, ta përdor si argument. Ta përdor si argument për destabilizim të situatës, konkretisht dhe nga Rusia. Gjitha polemikat që ka ndodhë që 3 dit, para sulmit, i kemi pa fjale parë dhe dytë dhe Putinit, edhe Lavrovit ka shenë krasimi i situatës atje me Kosovën. Por nuk mund të bëhet një gjashmëri mes Krimes dhe Kosovës. Nuk ka një gjashmëri të njëta, edhe për kundër insistimeve. Ka bërë shteti sërb, dhe jo dikush tjetër. Por në fund të fundit, ne neguzojmë në asë një formë të luhatë të mitësin tonë të cilën e kemi me Amerikën. Asë një formë. Ne neguzojmë asë të provokojmë në gjithë të tjilë. Nëse vjen një moment i tjetë, ne nuk mund të mirëmbajnë vjetën tonë, duke i ditë që jemi një shtetë i sa performume, një shtetë mjafti i vafërët, sidomos në aspektin ushtarak. Ne i dim kapacitetet ushtarak edhe të Serbisë, dim kapacitetet e ndimës të Serbisë nga shteti rusë dhe të tërë përkrasit slavë, kështu që ne si duhet të ruaj mitësin, ashtu qysh nga koha e presidentit Rugova, e mëtutje president pas presidentit e kryeministës pas kryeministri. Në asë një formë nuk duhet të vëjmë në pikpytje zbehjen e mitësis tonë të cilën duhet të kemi me Amerikën. Këtë vetëm duhet të afoqizojmë me Amerikën dhe jo vetëm.